Pe zullimi certifikatës të biznesit për mediumin Klan Kosova po konsiderohet veprimi papranueshëm edhe nga partit opozitare në vend. Eliza Hoxha, deputete e Partisë Demokratike të Kosovës, tha në një konferencë për media se ministrja Rozeta Hajdari është një instrument i kryeministrit Albin Kurti dhe se mbyllja e një mediumi është kërcënim i hapur i vlerave demokratike. Ky veprim i pa precedent përbën një akt autoritar që ndodh në një shoqëri demokratike dhe shpërfaq zellin e madh që ka Albin Kurti dhe qeveria e tij kundër mediave të fjalës së lirë. Me këtë veprim Kryeministri Albin Kurti i ka vënë një njoll të errët Republikës së Kosovës dhe rendit ton demokratik të cilin e kemi aspiruar dhe e duam në mesin ton. Deputetja Hoxha komentoi edhe përgjimet që shpërfaqen aferën me vaj në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Rozeta Hajdari është një ministre e paaft, e cila për dy vite e gjysmë jo vetëm që nuk ka pasur kurfar rezultati, por ka qenë protagoniste e skandaleve të njëpasnjëshme. Po ju përkujtoj që Rozeta Hajdari është ministre dënuar dhe me akt akuz për dy çështje të ndryshme. Tutje, Hoxha foli edhe lidhur me votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Ky veprim i PDK-s ka ardhur pikërisht për arsye të sankcioneve, për arsye të veprimeve të Albin Kurtit dhe është e pa kuptueshme edhe nëse i votojmë ato marrëveshje përderisa edhe IPA edhe shumë sankcione të tjera nga BE dhe Amerika, domethënë që lidhen pikërisht me këto marrëveshje, nuk kanë mundësi të zbatohen. Gjatë kësaj konference u tha gjithashtu se PDK zgjedhjet ishte të pashmangshme dhe se duhet të ndodhin sa më parë.